Përshëndetje, mirëmbrëma dhe mirësërdhet në emisionin qendror sportiv 2-1, në cilin si zakonisht flasim për ngjarjet kryesore, qoftë nga sporti i Kosovës, qoftë nga ai ndërkombëtar. Në sportin e Kosovës ngjarjet në këtë fillim janari janë jo fort të shumta, sidoqoftë të jetë disa prej sporteve vazhdojnë të jenë aktive. Në fakt, në futboll tashmë në një farë forme ka filluar pjesa zyrtare e garave, sepse në Antalya të Turqisë është zhvilluar ndeshja e Superkupës, me të cilën fituesi aktual i Kupës Prishtina e ka mposhtur kampionin aktual Ballkanin. Antalya këtë ditë ka marrë vëmendjen e futbollit Kosovës jo vetëm për ndeshjen e Superkupës, por edhe për faktin se shumica e skuadrave të Superligës, mirë po madje edhe skuadra nga liga e parë, përkatësisht niveli i dytë i futbollit ton, tashmë janë të stacionuar atje duke zhvilluar përgatitjet dhe duke zhvilluar ndeshje të shumta miqësore. Megjithatë, për te i futbollit në basketbol, do të flasim fakt edhe për sportet tjera, në basketbol vazhdon aktiviteti i rregullt i garave në Superligën e Kosovës për të veçuar forma jashtëzakonisht e mirë e skuadrës së Trepçes, e cila pasi arriti fitore bindëse ndaj Pejës, tashmë ka vazhduar me sukseset e radhës, kurse Peja në këtë vikend u kthye tek triumfi duke mposhtur skuadrën e Yllit. Do të flasim edhe për handbollin, sepse pas aktivitetit të ndeshjeve të ekipeve kombëtare në fillim të këtij viti, tashmë nesër, përkatësisht ditën e hënë, do të ketë edhe ceremoninë shpallës së laureateve të më të mirë të vitit 2023. Në emisionin tonë të sëndën do të flasim edhe për sportin ndërkombëtar e me theks të veçantë do të flasim për futbollin evropian. Një shkputje shkurtër publicitare për të kthyer me pjesën e parë të emisionit që sonte i kushtohet basketbollit. Jemi kthyer në studio tani që minutat e parë do të flasim për basketbollin. Në weekend janë zhvilluar ndeshjet e xhiros 18 të elitës së basketbollit tonë. Do të shohim në mënyrë grafike rezultatet dhe tabelën e skuadrave pas 18 xhirove. Kurse tani është koha për të ndjekur kronikat nga ndeshjet më interesante të xhiros 18 të elitës së basketbollit tonë. Peja e ka fituar të shtunën për balljen mes dy kampionëve të fundit të elitës së basketbollit kosovar, duke mundur Golden Eagle Yllin me rezultat 77-72 në kryendeshjen e xhiros 18 të Prince Cafe Superligës. Suarekasit ishin dukshëm më të mirë në qerekun e parë. Mirë po Pejanët u rikthyen fureshëm në të dytin, për ta mbyllur pjesën e parë me 2 pikë avantazh 44-42. Ylli përmbysë rezultatin në qerekun e tretë duke u futur në periudhën e katërt me 4 pikë avantazh 63-59. Mirë po kampionja në fuqi gjeti forcën që të rikthehet edhe një në periudhën e katërt për të fituar në fund me 5 pikë përsi 77-72. Me meritorin e fitoren e 13 mysafirëve këtë edicion ishte Justin Davis me 22 pikë 7 kërcime, ndërsa në radhët e vendeve parashitje pozitive bëri Jan Palokaj me 22 pikë 8 kërcime, por që nuk mjaftuan për të fituar humbjen e 8. Fitore të rëndësishme shënoi edhe bashkimi, që mposhti rivalin lokal Proton Prizrenin me 19 pikë përsi, 77-58. Prizreni ishte më i mirë vetëm në çerekun e parë, të cilën fitoi 19-15, ndërsa portokallezët fituan 3 periudhat pasuese për të triumfuar me rezultat bindës. Altin Murina me 17 pikë ishte më i miri te bashkimi, ndërsa te Prizreni u dalluan Arti Ajdari dhe Isaia Kelly me nga 18 sosh. Pamë edhe kronikat nga elita e basketbollit tonë, në minutat në vijim, do të vazhdojmë të flasim për basketbollin, nga se sonte me ne është kryetari i Federatës së Basketbollit të Kosovës, zoti Arben Fetahu. Zoti Fetahu, përshëndetje, mirëserdhet. Përshëndetje, mirësuqje. Zoti Fetahu, ka gogja kohë që s'keni qenë mysafir në emisionin tonë, realisht, me që akoma jemi pothuajse në fillim vit, dhe të flasim për vitin 2023, që ka qenë vit gogja interesant, qoftë për zhvillimin e basketbollit në përgjithësi, qoftë për ju personalisht, sepse keni marrë edhe pozita në FIBA Europë, kurse në përgjithësi basketbolli duket se në një farë forme e ka kthy atë entuziazmin që e kishte dikur, sidomos me serinë ndeshjeve të play-offit me rivalitetin e madh që pati Prishtina, Peja, por edhe final, serinë finale ndërmjet Trepçes dhe Pejës. Sa je i kënaqur me gjithçka që ka kaluar basketbolli Kosovës atë vitin 2023? Fillimisht them që është gjithmonë kënaqësi që jem këtu studio, pa marr parasysh sa shpesh vi, kënaqësinë kam të veçantë jem këtu. E ndjej veten si në shtëpi. Absolutisht. Ka qenë një vit relativisht i suksesshëm. Mendoj se do të thotë para së gjithë është më kënaqësi fakti që po e thua edhe ti që do të kemi mri, do të thotë në nivel, në cilin, në shto nivelin më të lartë se ka qenë basketbolli ndonjëherë.
edhe vetë vlerësoja si sej, dhe të ne në kuptim të garave tona, besoj që kemi mri pikun e asaj që kemi pasë ndë njëherë si basketbol në Kosovë. Si do mos pjesa e play-offit ka qenë veçanti pjesa? Po të tuj se e stërmbushur me shikues, me vëmendje mediale dhe me gjithë qka tjetë. Është vërtet... Diska që ka mungu për një kod gjatë. Për një periudhë mjaft gjatë ka mungu, për fat keq edhe pandemia na shkaktoi një ndërprerje, për shkak se para pandemisë kishim një momentum të mirë. Pandemia na shkaktoi ndërprerje për shkak të dëshirës të tërheqim publikun nga palestrat, por nga viti 2021 tutje vërtet është kthyer dhe është kthyer me hap të vrollshëm dhe besoj që jemi në rrugë të mirë. Ajo që më gëzon gjithashtu është që edhe si vjet ka vazhduar avazin relativisht mirë, do thotë kemi pas shikueshmërinë për palestrat tona. Edhe gjatë këtyre muajve dhe apo javëve të fundit, me thonë ndoshta që i kemi më ftoft, po i shohim që palestrat janë të mbushura, edhe në këtë xhirën e fundit, do thotë 3-4 palestra kanë qenë relativisht të mbushura. Kështu që jemi mirë për sa i përket shikueshmërisë, sa i përket dashurisë për basketbollin, sa i përket popularitetit. Ajo që në retrospektivë për vitin 2023, do thotë kemi pasur edhe shumë zhvillime tjera, shumë zhvillime pozitive. Ajo që lë për dëshiruar, vazhdon për të lënë për dëshiruar për një është rezultati me kombëtarin A, për fat keq gjatë vitit 2023 nuk arritëm që të kualifikohemi tutje, i hapatëm dy fitore dhe dy humbje, dy fitore kundër Zvicrës dhe dy kundër Danimarkës, që nuk na lejuan që të shkojmë atje. Kemi them se kemi pas 3 ndeshje të mira për këtyre katërtave, do thotë 3 ndeshje ku kemi mujtë të triat me i fitu, edhe kundër Danimarkës si mesafir, po. Kemi pas gjasa më të mira dhe kemi pas një ndeshje që ka qenë totalisht e njanshme dhe totalisht e pa pranushme, me një ramje të pa shpjegushme, po për fatë keq, kjo është sportin nga njëherë duhet kesh edhe pak sa fatë sportiv. Përsa i përket reprezentacioneve të reja, kemi marrë pjesë me 5-ish, kemi marrë pjesë me 2 reprezentacione, më falë fakt, me 4 reprezentacione të në disiplinën 3-3, do thotë, sa i përket zhvillimit, sa i përket aktiviteteve, ka qenë një vit jashtëzakonisht i ngjeshur. Po, lënë për të dëshiruar këto rezultatet me kombëtarin. O, tash, këtë vitin 2024, e kemi fillu me shumë vrollë, jemi një prej sporteve cili nuk ndalet, pothuaj se fare edhe gjatë dimrit, kemi pas vetëm 10 ditë pushim, do thotë, mes krishtinjeve. Para se të flasim, për vitin 2024, më intereson edhe prezentimi i Kosovës në FIBA gjatë vitit 2023, jeni bërë antar i komitetit ekzekutiv të FIBA-s në prill të vitit 2023, nëse nuk gaboj. Si ka rrjedhë le të themi prezentimin, sepse atje nuk i keni prezentuar veç vetëm personalisht, por në far forme edhe basketbollin e Kosovës për cilin jeni i deleguar. Si ka rrjedhë prezentimi i Kosovës dhe çfarë do të nënkuptoj për zhvillimin e Kosovës tash kur e keni parë nga afër prania e kryetarit të FBK-s në FIBA Europa? Në bordin ekzekutiv të FIBA Europa. Është privilegj vërtet i jashtëzakonshëm që të jem pjesë e këtij bordi ekzekutiv. Çka do të thotë që ke qasje më shumë në vendimmarrje, do të thotë që je person i dëshiruar edhe për të tjerët, për shkak se të gjitha vendimet kalojnë për rreth aty. Je pjesë e të gjitha zhvillimeve kryesore sa i përket basketbollit në Evropë. Je aty ku mirën vendimet për gjithçka që prej shkafit varet basketbolli evropian. Nuk do të thotë që tash do të kemi ndonjë ndihmës shumë më të madhe se sa që kemi pasur në të kaluarën, sepse duhet pranuar që FIBA dhe FIBA Evropa e kanë përkrahë federatën e basketbollit të Kosovës edhe në të kaluarën, po pjesë e angazhimeve tona ose pjesë e vizionit ton për të shkuar edhe më tej sa i përket aktiviteteve të FIBA-s në Kosovë ka qenë edhe kjo. Do të thotë kur në vitin 2021 kur kemi vendosur me e ndërmarrë këtë hap, do thotë me u kandidu për vitin 2023, pak sa ka qenë iluzore për shumë njerëz të cilët kanë qenë rreth basketbollit, sepse kanë menduar që Kosova si një vend i vogël me jo shumë traditë në nivel evropian të basketbollit, do ta ketë pothuajse të pamundur që të hyjë aty para shteteve të cilat janë më të mëdha. Sidomos pas parasysh armikun tonë të cilët kemi aty me një lobi. Edhe fuqinë që e ka në basketboll, sidomos basketbollin evropian. Është nën kampion botror, fundja fundit do thotë nën kampion evropian gjithashtu, kështu që do thotë nuk s'ka nevojë të flitet për fuqinë e tyre, por megjithatë të gjithë delegatët, unë kam qenë pjesë e kuvendeve të FIBA Evropës që nga vitin 2015. Edhe si antari bordit e FBK-s. FBK-s ka marrë pjesë në të gjitha kuvendet dhe i kam njoft njerëz, kanë mri me pa që ka bëjmë ne, kemi pasë shumë përkrahje prej zyrave ekzekutive dhe të FIBA-s dhe të FIBA Evropës, cilët nga kam paraqitë në një frymë jashtëzakonisht pozitive, gjithçka që ka ndodhë në Kosovë. Me gjithatë, Bajram, do thëtë, nuk është se gjatë tyre viteve të fundit s'kemi pasë me qka me umburë.
Absolutisht që po. Për këto 4-5 vite të fundit, ndryshme të garave ndërkombëtare që absolutisht. Po edhe si sigurisht do mund të duken shumë të lehta, por realitetin e Europës nuk është bashkëtim. Për të gjithë ata të cilët janë brenda këtyre zhvillimeve sportive, institucioneve sportive, të gjithë ata e dinë se sa vështirë është me marr organizimin. E para, e pas edhe me organizu me notat mira. E mira është, e kanë vlerësu Federatën e Basketbolit Kosovës, nuk e marrë ma shumë, nuk e marrë shumë si mirë njohje personale për vetën, po e marrë si njohje të asaj që Basketbolit Kosovës e ka bo këto vitet e fundet. Unë kam fatmirësisht, i kam raportet e mira, i kam pas raportet e mira me këta njerëz dhe kanë besu në atë që unë e kom paraqitë si vizion, sepse në tënë kohën kam thonë, ne po është e vërtet që e kemi katërfishu stafin, e kemi 6 fishu bugjetin, kemi rrit basketbolin për një niveli ku nuk kemi dashur ta shohim, kemi rrit diku ku po e shohim dritën në fund tunelit, po mendojmë se po e dim vizionin ku duam të arrijmë vitin 2025 dhe përtej, po më shumë kanë përkrah idenë time apo të Federatës Basketbollit Kosovës të menduarit strategjik edhe e kanë vlerësu që përmes pjesëmarrjes time në këtë board eksekutiv, do ta përkrahim basketbollin edhe më tej. Kjo vërtet edhe ka ndodhur, ne për këtë vit 2024 do të kemi 5 aktivitete të FIBA-s që organizohen në vend. Tash mund të flasim për vitin 2024, se përveç këtyre 5 aktiviteteve të FIBA-s që do të organizohen në Kosovë, çfarë tjetër ka prioritet në punën tuaj si kryetar për gjithë mbashmën e Federatës së Basketbollit? Janë disa shtylla në të cilat jemi duke punu në të njëjtën kohë. Të gjitha këto janë shtylla strategjike, të cilat ne i kemi vetëm shruar në strategjinë tonë, të cilat duhet na përcjellë deri në vitin 2025. Edhe për vitin 2024 do të thotë basketbolli femrave dhe zhvillimi i asaj që ne e quajmë grassroots, do të thotë për nivelin më të ri të mundshëm të basketbollit, do të thotë do të jenë prioriteti kryesor. Besoj që jemi duke vërtetuar këtë edhe me projekte të veçanta, të cilat jemi duke zhvilluar edhe për tritë. Në njënën anë, edhe për femrat në anën tjetër, kemi punu jashtëzakonisht shumë gjatë vitit 2023 për të trasu rrugën me dy projekte të mëdha gjatë vitit 2024 për me pas shtire shumë më të gjerë se sa kaq. Do thotë, ne jemi një prej dy sporteve të cilat e kanë organizu për vitin 2024, do të kenë gara shkollore, do të basketbolli dhe shahu, janë vetëm dy sportet që kanë qenë gatshme për të zhvillu gardë të mirëfill, për të fillu që nga javët e ardhshme. Edhe kjo më jep kënaqësi të veçantë, sepse ky është fokusi jonë. Në realitet, ne këtu duhet të fillohemi, të zhvillojmë klubet tona, sepse dhe kjo është një prej shtyllave tjera. Ne jemi duke punu me klubet tona, jashtëzakonisht shumë, për safërmi, për të trajnuar ato, për të ngritë kapacitetet. Kur flasim për zhvillimin e klubeve, a ka indicje të qarta që të kuptohet në themel që të organizohen klube e jo të kemi ekipe të vit për vitshme, siç ndodh në shumicën e sporteve në Kosovë, jo vetëm basketboll, që investimet jashtëzakonisht shumave të mëdha të kalojnë direkt në ekipe të para, pa u menduar zhvillohen klube. Dhe kjo që po thu, jemi duke punuar për zhvillimin e klubeve, a është pikërisht e kundërta e kësaj rrugë që është ndjek deri tash? Në realitet ne çka po dojmë është që ato me një rrugën e cila përkon me strategjinë e Kosovës për zhvillim të basketbollit. Do thotë, e kjo është që të krijohen dhe të institucionalizohen klubet sportive si klubet në të cilat ekziston një lidhje zinxhirore prej ekipës së parë edhe rrjedh të poshtë në U18, U16, U14. Ne këto e kemi bërë. Shkon për te vetëm pjesën sportive. Absolutisht, do thotë, nuk ka të bëjë kjo vetëm me pjesën sportive. Ne kemi punu në kritere të cilat prej vitit 2021 jemi duke i zbatu, po jemi duke i zbatu në mënyrë të shkallëzuar. Për licencim të klubeve. Për derisa futbolli ka një sistem shumë e etabluar, sepse rrjedh edhe prej garave evropiane dhe për institucioneve evropiane, ne nuk e kemi pas një sistem të tillë dhe ne është dashur që ta krijojmë këtë sistem prej fillimit. Edhe rezistencat në të cilën kemi hasur fillimisht ka qenë shumë më e madhe se sa që kemi pas këtë vitin e fundit. Qërë besoj që është normale. A në kupton kjo që është mas vështirë me i bindë zyrtarët e klubeve që ato kriteri jënë për zhvillimin e klubeve tyre jo për nevojat e njëzën federatë. Jo për ego të dikujt në federatë. Ideja kryesore është pikërisht kjo që ti e përmbledh me një fjali. Ideja kryesore është që ne të kemi klube sportive, të cilat janë stabile, të cilat janë të strukturuara dhe të cilat mund të funksionojnë nesër me apo pa ndihmën e federatës. Sepse, me thonë të drejtën, do thotë nuk është që sot kanë përkraje financiare për federatës, ato kanë përkraje federatës basketbollit, ato kanë përkraje të formave të tjera. Por me këto kritere të cilat i kemi përcaktuar,
e të cilat do të... Do të pavarësohen nga nevoja për projekte në atë formë. Do të jenë edhe më rigoroze për vitin tjetër. Nga shtatori do të jenë edhe më rigoroze, sepse ky ka qenë plani tash 3 vite. Do të kemi thënë çdo shtator do t'i bëjmë paksa më të rrepta. Të ngritet niveli i kriterëve. Ne do të kemi edhe raportim financiar më të mirë, do të detyrojmë klubet tona, detyrojmë nën thojza, do të kërkojmë nga klubet tona që të investojnë në kategoritë e reja, ashtu siç kemi kërkuar që këtë vetë të kenë të lidhura drejt për drejtë të gjitha kategoritë e reja. Vitin e ardhshëm do ta ndajmë një pjesë të buxhetit të gjithëmbashëm për këto kategori, sepse thjesht duam të replikojmë disa sisteme shumë më të fuqishme, më strukturuara se sa tonat për këtë punë. Mirë, nëse vetë bëni licencimin në këtë formë, ku qëndron në një farë forme projekti punës me kategori 3, sepse kjo është problemi i gjithëmbashëm i gjitha sporteve në Kosovë, vëmendja që i kushtohet punës me kategori 3, në këtë aspekt, Federata Basketbolit, në përmjet licensimit, ka mekanizm që t'i obligoj klubet që jo vetëm që të zhvillojnë punën me kategori 3, por po ashtu të vlerësohet mënyra se si punohet me ato kategori dhe të vlerësohet nëse ajo që shkruhet në letër përmbushet në parket. Në realitet ne jemi duke ndërmarrë dy hapa në të njëjtën kohë, të dyja shkojnë drejtim të kësaj që ti po e përmend tash. Do të e para është jemi duke konsoliduar kapacitetet e mbrëmshme të federatës për ta mbikëqyrë këtë pjesë punës, sepse nuk është e lehtë. E dyta është që ne klubeve tona u kemi treguar prej vitit 2021 se në vitin 2024 do ta kenë edhe këtë obligim. Do të çka ky vit fillon kjo obligim. Do të prej shtatorit të tu që ato do ta kenë për obligim që të raportojnë edhe numrin e fëmijëve të cilë shkojnë për të viju garat, apo për të viju ushtrimet aty, do të paraqesin edhe planin e punës, edhe ne do të kemi të drejtën që të shkojmë të ambikëqyrim këtë plan të punës. Do të, por nuk është kaq e lehtë sa ne e bëjmë këtu në studio. Absolutisht që jo. E keni parasysh që infrastruktura sportive është jashtëzakonisht e vështirë, edhe e mangët në Prishtinë për shembull për të akomoduar të gjitha kërkesat. Në jetën në sport, qoftë si lojtar, qoftë në funksione të tjera deri te kryetari i federatës, skuqëzore pa pyet, a është infrastruktura sportive apo shkollimi i trajnerëve problemi kryesor i zhvillimit të sportit në përgjithësi në Kosovë, për te i basketbollit? Nëse i ka 3... Jo veç shkollimi, po edhe përkushtimi punës trajnerëve. Nëse i ka 3 komb, ai shkam i vogël, a? Si ti thonë? Si do ma thënë? Si do thotë? Dy prej tyre ti përmende. Do thotë ne kemi edhe infrastrukturën. E treta është mentaliteti i fëmijëve? Absolutisht. Do thotë është puna të cilën ne e bëjmë me fëmijët për të sjellë aty. Fëmijët janë duke, edhe në kuptim demografik, ne jemi duke humbë vit i vitit. Edhe në kuptim të interesimit të fëmijëve, ne jemi duke humbë vit i vitit. Sepse po, ata që kanë interesin nuk e kanë mentalitetin e duhur. Absolutisht. Do thotë ne duhet të punojmë në këto të dyja në të njëjtën kohë, në të trija në të njëjtën kohë. Si po e bëjmë këto? Po e bëjmë duke kërku prej shtetit, edhe fatmirësisht e kemi marrë për krajin e shtetit për të ndërtuar infrastrukturën sportive. Ma në fund mo. Fatmirësisht. E kemi marrë prej shtetit për krajin si federat për të avancuar edhe mëtej trajner tonë, edhe prej Komitetit Olimpik, edhe prej Federatës Ndërkombëtare, edhe ta shka në mbetit është të punoj me fmi, që dhe fmi të sjeli më pranë. Si po e bëjmë këto, po e bëjmë përmes kyqës së fëmijëve në gara shkollore të trajnerëve të rreshtit. Sepse është disiplinë më dinamike, më e bukur, më e lezetshme për fëmijë, edhe ne duam që fëmijët prej klasës së 6 deri në klasën e 9, të gjithë fëmijët në Kosovë brenda 3 vite ta kenë mundësinë që luajnë 3-3. Kështu që jemi duke i trajtuar të tri këto shtylla të cilat janë kyçe për neve. Nuk mund të flitet për sport të mirëfillt pa infrastrukturë bazike. Bazike, nuk po kërkojmë zotë diçka. Po kërkojmë infrastrukturën bazike. Nuk mund të flitet për nxënës të mirë me mësues të keq, duhet të kemi edhe mësuesa për këtë punë, po edhe e treta është shumë e vërtetë, ne edhe fëmijët duhet të stimulojmë. E si duhet ta bëjmë këtë, do të thotë përmes Junior NBA, përmes programit të sportit në shkolla, përmes atë të gjitha atyre formave të cilat ne i kemi për të kyçur ata fëmijë, edhe në moshën para garimit në FIBA. Do thotë ne kemi program të veçantë për fëmijë deri në moshën 14 vjeçare. Gara e parë në FIBA bëhet në moshën 16 vjeçare. Do thotë ne po përpiqemi që t'i kapim sa më herët se të jetë e mundshme. Tash strategjinë e gjithëmbashme të cilën e kemi paraqitur para ministrisë tonë për zhvillimin e basketbollit, 4 shtylla i ka për momentin, edhe 5 do të vendoset. Një prej tyre janë trajnerët, një prej tyre është infrastruktura dhe treta është grassroots. Do thotë ne duam që të shkojmë të punojmë me fëmijët sa më herët se të jetë e mundshme, sa më të vegjël, sepse duam që ta ndërtojmë apo ta zhvillojmë dashurinë për basketbollin në atë mosh. Tash po e them edhe një fjalë tjetër. Mu shpesh më thonë, jo, fëmia im po shkon në futboll, i ka 10 vjet. Unë them, në rregull është. Le të shkon në futboll, le të shkon në handball, le të shkon në voleybol, karate, taekwondo, boks, çfarë do sporti, veç të mirët me sport. Sepse ne në basketbol atë mosh e kemi shumë herët.
Do thot basketbolli thjesht për shkak të dinamikave shumë vështirë më zhvillu me moshën 19 vjeçare. Ne duam që fëmijët të dojnë sportin. Të jenë aktiv fizikisht, të pastaj fizikisht, et masën të përpunojmë dashurinë për basketbollin tek ta. Por do thot keni të bindun që do të përmbahemi strategjisë të cilën e kemi në mënyrë vërtet të përpjekshme, edhe në vitin 2025 do të kemi edhe garën U10 në Kosovë. Ne sot kemi prej U12 deri disa javë. Përtej gjitha elementeve që i përmende dhe nëse bën bashkë gjitha këto komponenta, a ka ndonjë projekcion se kur mund të marrim frutët e para të kësaj strategjie edhe nëse gjithçka shkon mirë në punën në proces? Sa vite do të na duhen që të kemi fruta reale, po mendoj lojtar real që do të përfitojnë nga këto elemente që i përmendet dhe nga kjo strategji për cilën i po flesni? Unë po besoj që ne në vitin 2028 o 2029 do të kemi ekip garuese të mirëfillt, edhe tek femrat edhe tek meshkujt. Do thotë, po flas për senior. Ekip kombëtar po flas. Ekip kombëtar. Do thotë, sepse e kemi një brum të mirë të moshës së re tash, të cilin tashmë veç po dimë edhe më mirë si më e përpunu, edhe të cilët për shkak të dashurisë të cilën e kanë ndaj basketbollit, e cili është kultivuar gjithë këto vite, po vazhdojnë me punu shumë më seriozisht në basketboll. Do thotë, unë besoj që për 4 deri në 5 vjet, ne do të kemi ekipe kombëtare garuese në të dyja kategoritë, edhe të meshkujt edhe të femrat, që e kemi shumë e rëndësishme që kemi atë femrat. Po besoj gjithashtu që ne në vitin deri do thot për 4-5 vite të ardhme ne do të kemi në Kosovë një, nëse kemi infrastrukturën e duhur sportive, ne do të kemi një aktivitet madhor. Do thot un luftoj dhe një prej arsyeve pse kam dashur që të jem në bordin e FIBA Evropës, ka qenë do thot që të luftoj për një grup të Eurobasketit, kampionatit evropian. Do thot un do të luftoj për këtë pikë, shpresoj që do ta kemi edhe për krahin e shtetit, duhet thonë që për krahin e institucioneve, do thotë, e kemi, për ta zhvillu infrastrukturën, janë shumë pjesë të këti mozaiku që duhet ende të bije në vend për ta rritur deri aty ku ne duam, por, do thotë, frytet e përpjekjeve tona si Federatë e Basketbollit për të ngrit infrastrukturën sportive në vend, ne do t'i vjelim që nga vitit 2024. Që është një lajm jashtëzakonisht i mirë, jashtëzakonisht, sepse ne gjatë vitit 2024 do ta kemi dizajnin përfundimtar, edhe do të fillojmë me shpresë sepse mjetet veçantar prej qeverisë Kosovës do të fillojmë me punën në dy palestra ndihmëse, të cilat i quajmë ne, do thotë në dy palestra ndihmëse, një në Prishtinë dhe një në Prizren. Ne kemi marrë vesh njoftimin zyrtar prej MKRS-së që janë pranuar këto dy projekte për ne, edhe unë besoj që kjo do të jetë një prej shtyllave kryesore, një prej kërkesave tjera tona të cilat i kemi për qeverinë. Është që të ndërtohet impianti nacional për sporte me dorë, jo vetëm për basketbollin, por në përgjithësi për sporte me dorë dhe për futboll. Që do duhet të ishte kompleti për masave të tjera në krahasim me pallatin e sportit që kemi. Absolutisht po. Nëse duam që të kemi një grup të Eurobasketit të femrave në Kosovë, kapaciteti minimal i lejuar është 5000. Nëse duam që të kemi një grup të Eurobasketit të meshkujve në Kosovë, kapaciteti minimal është 10000 ne. Do thotë ne duhet kemi kapacitete të mjaftueshme infrastrukturore për të tentu me hy në garë, e pasaj për pjesën e tjetër, për pjesën e mbetur të luftës për ta fitu këtë organizim, kjo është arsyeja pse unë jam brenda FIBA Evropës, është arsyeja primare pse jam brenda FIBA Evropës. Para se të flasim për pjesën e rikandidimit, sepse gjitha këto projekte për cilat folen normalisht që japin sinjale të qarta që do të rikandidoni për postën e kryetarit. Para se të flasim për ato të kthehemi, të flasim edhe një herë për ligën. Folëm që vëmendja qoftë mediale, qoftë e publikut, sidomos në pjesën e play-offit, por në përgjithësi, gjatë vitit 2023 dhe tash në fillim vit është në nivel dukshëm më të lartë sa që ka qenë më herët. Kjo nën kupton që kemi ligë atraktive. Por në njëjtën kohë nën kupton që qoftë Prishtina, qoftë Peja, qoftë Trepça, cilat do janë të mbushura me basketbollistë huaj. Ju po flesni për strategjinë, për angazhimin e basketbollistëve të ri që nga moshat më të ulta të mundshme dhe arritshmërinë e tyre që të jenë lojtar potencial për ekipin kombëtar pas 5 vitësh. Në këtë aspekt, a është e qartë edhe për klubët që puna me gjeneratat e reja mund jetë shumë e rëndësishme edhe në aspektin financiar dhe ju personalisht, a jeni më shumë për një ligë dukshëm atraktive për të mbushur me basketbollistë huaj, apo jeni më shumë për idenë që të kemi një ligë që mbase mund të mos jetë kaq atraktive, por ka numër më të limituar. S'po them fare pa basketbollistë huaj, sepse nuk funksionon ashtu askund botë, por s'ket ket thjesht numër pak më të limituar. Po të pyeteshin klubet e Superligës, ato do të kishin ose numër pa limituar lojtarëve të huaj ose s'pa ku katër. Do të thonë kërkesë kanë pasur edhe zyrtarisht vitin e kaluar, por është kërkesë e cila nuk mund të kalojë. Për shkak se ne duhet
ta bëjmë një farë forme të balancimit. Nuk më të rejë për numër të palimituar? Po, nuk më të rejë. Sepse, po të kemi numër të palimituar të lojtarëve të huaj, unë jam i bindur që shumica e klubeve do të vazhdojnë, do të insistojnë që të sjellin lojtarë të huaj këtu, edhe ne do të kemi... Po për shkak se mos limitimi numrit të lojtarëve të huaj nuk kupton që spektri i përzgjedhjes për ta është shumë i gjerë. Gama e përzgjedhjes është shumë e gjerë. Pse kanë atë ide me harxhu ka shumë parë në lojtarë të huaj për ne ekip brenda sezonit edhe jo mbi ushmëri? Nuk është se harxhojnë shumë parë nëse sjellin veç lojtarë të huaj krahasim me nëse i sjellin lojtarë vendor cilësor. Tash, le të elaboroj këto. Po është koha më shumë krahasim me kriju lojtarë vendor cilësor. Po, ajo është diçka tjetër. Por e ke parasysh, do thot ne si komb, jo vetëm klubet e basketbollit, durimin po, e kanë zero. Si komb, do thot durimin e kemi shumë të vogël. Edhe un kur flas për synimet tona të basketbollit për vitin 2027-2029, duhet ta kem parasysh që ka shumë njerëz që kanë më thonë, "E, a jemi gjallë nesër le 2029." Është brenga kryesore e klubeve të Superligës është se lojtarë vendor janë bërë shumë të shtrejt, sepse ka pak. Do thot kemi edhe qesin kushte. Edhe qesin kushte, që është normale. Në anën tjetër, ne vlerësojmë që në rast se nuk ju japet perspektiva e profesionalizmit të rive dhe të rejave tona, në rast se këta lojtarë tonë nuk paguhen mirë, atëherë cila është perspektiva për një 14-vjeçar që bëhet basketbollist, kur mund ta zgjidhë cilin do profesion tjetër apo dhe cilin do zanatet paguhet njëjtë. Do të thotë, ideja jonë është që në rast se klubet janë forcuar si soi dhe sot e kanë të gjitha prej tyre pa përjashtim, pa përjashtim. E kanë spaku tre fishën e buxhetit të cilën e kanë pas. Ok, me një apo dy për jashtë. E kanë spaku tre fishën e buxhetit që kanë pas para 3 vite, pse mos paguhet edhe lojtari vendor për kitazi? Të paguhet më shumë. Ne duam ta mbrojmë lojtarin vendor, sepse me këtë në një e mbrojmë përfaqësuesin ton, vazhdojmë me qenë, do thotë, më të fortë sepse kemi lojtarë të cilët luajnë, edhe nën dy e krijojmë perspektivën e profesionalizmit për ata të rinj të cilët ne po përpiqemi që të joshin basketbol. Kjo është pjesa e parë. Pjesa e dytë, sa i përket zhvillimit të lojtarëve të ri, ne kemi fare pak durim. Kështu që çka duhet bërë, do ne si federatë kemi pas teste. Kemi vendos para 3-4 vitesh, kemi vendos edhe imponim që të luajnë lojtarët në 20 vjet deri 20 minuta. E kemi testu, nuk ka pas funksion, s'ka funksion si duhet, e kemi tërheq. Tash jemi duke bërë diçka tjetër. Kemi numër të lojtarëve vendor në një mush të caktuar të cilë duhet jenë pjesë rosterit, pjesë 12 të cilat kanë lojë. E thash, vitin e ardhshëm do ta kemi edhe obligimin për klubet për të punuar me gjenerata të reja. Do thotë për të punuar, për ta investuar një pjesë të caktuar të buxhetit të tyre. Një proporcion të caktuar, sepse nuk mund të kërkohet të njëjti investim në gjenerata të reja për Ristogun edhe për Trepçën. Duhet të kemi këtë parasysh. Por si federatë ne duhet mendojmë gjithkohës për ta balancuar interesimin për sportin, do të thotë kjo është përgjigjja e asaj se cilën e preferon më shumë, është një lloj balanci. Ne duhet ta gjejmë këtë balanc. Edhe këtë atin si arrim. Është fare e thjeshtë. Ne kemi një numër të caktuar të lojtarëve vendor të cilët mund të luajnë në nivel të Superligës së sotme. E kemi një fond të caktuar. Nuk është se i kemi 50. Ne i kemi dikon mes 20 dhe 25 lojtarë. Edhe ato e ndonë. Që duhet përndohen 8 skuadra. 8 skuadra. Dhe ti do të thotë e ke të qartë që nëse i kemi më pak se 30 lojtarë vendor të cilët mund të luajnë në këtë nivel, pa rënë niveli dukshëm, atëherë ne kemi të qartë se sa lojtarë prej tyre duhet të jenë në terren të tërkohën. Do thotë ne për momentin, do thotë mund të kesh në roster në 12, mund të kesh deri 5 tuaj, por në terren mund të jenë vetëm 3. Vetëm 3. Do thotë 2 lojtarë në terren janë gjithkohës vendor. Nëse kemi do thotë hajde po zemi kemi 32 për ta thjeshtuar matematikën. Atëherë secila ekipi ka 4. Këta 4 lojtarë duhet të ndajnë 80 minuta, do të thotë 2 prej tyre do të jenë lojë gjithkohës. Kështu që përderisa imponimi i këtyre masave administrative është i dhëmshëm për ne, nuk është as ne nuk e duam. Po është edhe më i dhëmshëm për trajnerin i cili duhet të udhëhecë lojën gjithkohës me mendjen që hej, lojtari vendor mi bëri 3 faulla duhet ta nxjerrë jashtë ta pushu këndë e fus. Apo kupton, do të thotë është limiti i sportistëve të huaj, përgjithësisht ata sportet është Nuk është diçka. Ah, ka shumë praktika ndryshme. Ka vende që kanë limit fare, ka vende që limitojnë në 1, në 2. Shumë ta po flasim për te basketbollit, në shumicën e sporteve, mund të jetë për sporte të tjera, kështu që po për basketboll ne po konsiderojmë që kemi gjetë një farë forme të optimumit. Po është kohëra e çuditshme, është garantimi minutave për lojtarët e ri. Për mua gjithmonë kanë e çuditshme se fund fundit sporti nivel senior është konkurrencë. Edhe nëse ti nuk e meriton, po lum se dikush ti ka fal minutat. Tash e godit temën.
Nëse është konkurrencë, edhe nëse është spektakël, edhe nëse duam të kemi sallat plot, a duhet të garantojmë fëmijëve tanë që do të luajnë atë? 18 vjeçarëve, 19 vjeçarëve? Ti garantojmë? Po. Jo, absolutisht jo. Kjo është në rast po. Kjo është ideja jonë. Do thotë, dje ka luajt Andi Ahmeti në ndeshjen Trepça, më falni, Ylli kundër Pejës, ka luajt 15 minuta, ka luajt shumë mirë. 17 vjet i ka djalë. Do thotë, ne momente të tilla kërkojmë për lojtarët tonë të ri. Mirë. Për kombëtarën, thet që shpresat për të pasur ekip kompetitiv janë tek 2028-29, çka deri atëherë? Çka deri atëherë, ne do të vazhdojmë, do të luftojmë, unë besoj që ne mund të muajmë, do thotë këto dy për para kualifikimet që ati kemi tash, të cilat do t'i luajmë në muajin shkurt, i kemi dy ndeshje kundër Irlandës në shtëpi, në Kosovë, edhe kundër Azerbajxhanit jashtë. Ky është niveli i garimit i cili besoj që është në nivelin ku ne i gjendemi si federatë. Edhe besoj që ne duhet luftojmë për të fituar secilën prej këtyre ndeshjeve, për ta kaluar rundin e parë të parakualifikimit, për të kaluar në rundin tjetër parakualifikues. Nuk e marrim asnjë kundërshtar si fitore të mirëqen, sepse vërtet nuk do të çdo ditë të më shumë, do të basketbolli është shumë sport dinamik dhe po evoluon çdo ditë të më shumë, kështu që secila prej shteteve ka fuqinë vet, do thotë janë duke investuar, këto dy shtete të cilat i përmendi janë në ekspansion të dyja. Edhe Azerbajxhani, edhe Irlanda, do thotë kanë investuar shumë në basketbol viteve të kaluara dhe po zhvillohen më tej, por unë besoj që ne kemi ekip për të luftuar dhe për të fituar kundër tyre. Kemi këto dy ndeshje në fakt 4 herë luajm nga 2 herë me të dyja gjatë vitit 2024. Edhe do të përpiqemi që ta gjejmë momentin ton, ta gjejmë dymëshën ton më të mirë për të luftuar tutje. Për të mbetë edhe pak të kontarja, pavarësisht dashurisë të madhe që ekziston për basketbol në Kosovë, basketbol e realisht në kërës që ka tradit shumë të katëshë në Kosovë, edhe rrjedhimisht edhe njerës që janë jashtë Kosovës, po mëndoj Kosovarë që jeton jashtë Kosovës në kërës që basketbolin në basa e kanë shumë fokus, por a ka lojtar perspektiv që mund të jenë interesant që janë të lindur ose të rritur, ose që zhvillojnë aktivitetin e tyre jashtë Kosovës e që mund të jenë interesant për ekipin kombëtar? Ka disa. Ka disa. A ka përpjekje me afru? Ne edhe vitin e kaluar. Po, absolutisht. Ne i sjellim çdo vit, do thotë, po tash për këta. Po flasim për ekipin e parë, jo. Ajo, për ekipin e parë ka fare pak. Do thotë, ne kemi pas përpjekje për të sjell dy apo tre lojtar, por në basketbol jo sikur në futboll është shumë e vështirë. Për shkak se për të kualifikuar si lojtar vendor, ata e quajn lojtar i rritur në vend, nuk mjafton që ta kesh vetëm pasaportën. Do thotë, bëhet dallim. Turqia ka edhe në futboll kështu. Por se ne kombëtarë luajmë. Do thotë, nëse do të luajmë për kombëtare, duhet ta kesh pasur shtetësinë e Kosovës para moshës 16 vjeçare. E para, edhe duhet të jesh në gjendje që ta bindësh fibën se ka pas Kosova ndikim në zhvillimin e tyre si lojtarë. Kështu që do thotë, ne kemi fare pak sa i përket ekipës së parë. I kemi dy djemë në Finland, njëri prej të cilëve ka shumë më ardhur me lojë për Kosovën, për të cilën kemi pas hezitim prej finlandezëve. Unë jam duke u përpjek për kram miq vetmi, do thotë jam duke përpjek me hek këtë hezitim, do thotë me zhduk këtë hezitim finlandez në mënyrë që me tërhek atë më afër, por kemi spaku disa nëse jo 10 tek gjeneratat e reja. Do thotë sepse basketbolli apo dashuria për basketbollin nuk është se është kultivu gjatë, nuk ka ndë një traditë shumë të madhe, do thotë ne kemi vetëm këto vitet e pas luftës dhe entuziazmin në këtë nivel. Kemi bënë me fëmijë të cilët janë rrit me basketbollin e pas luftës. Jo me në futboll, do thotë jo me Fadil Vokrin e me ku e dion legjendat e kaluara. Edi që marrët keni pas tentim me Afru Kenan Spahiu, siç çdo. Cili është niveli ti aktualisht sepse nuk i kam. Ai lum për kombëtarën e Turqisë. Do të lum Kaçiak, do të është ka pas dy stinor shumë të mirë. Edhe nuk është opsion më për Kosovën. Nuk është opsion. E di që marrët është tentu, pra ato po besoj. Un kam tentu personalisht, do të thotë disa herë kemi bisedu, kemi qenë offer, ka pas momente ku nuk ka qenë mirë me kombëtarën e Turqisë, ka thonë du të vi, du të luaj sepse du të ja për Kosovën, këta du të thonë, do të thotë që Kenani do të thotë vërtet e don këtë vend, do don me dhon për për Kosovën, por... Po si të afrohet Turqia, do në tja për Turqia. E, po tash, ke parasysh, do të ajo... Jo, është zhvillu si lojtar në Turqi, në realitet, Kenani është, dhe thëtë, Turki Kosovës, edhe ndjenjë ka emocionet veçanta dhe për Turqin, edhe ka fillu të luj për Turqin para se të egzistoj Kosova si komtare, dhe thëtë, dhe... Edhe ka fitu një titull me gjeneratat... Me gjeneratat e reja, dhe titull dhe MVP në ka fitu. Mirë, për fare për fund, rikandidimi, jemi në vetë zgjedhor. Është temë e hapur, apo thjesht e ke ndarë mendjen dhe do të vazhdosh rrugën? Unë kam ndarë mendjen që do t'i ndërmarë dy hapa. E para është që nuk do t'a ndrojmë statutet, sepse kam pasë shumë kërkesa prej shumë
klubeve për shumë antarëve. Për kufizimin e tri mandateve, për mendon? Për kufizimin në për largimin e kufizimit të parë. Po, largimin e, po të ndërsa ne kemi kufizimin që do të kemi vetëm dy mandate në krye të federatës, apo edhe si antar i bordit të ekzekute. Unë, do të thotë, atë kufizim nuk mund ta hes sepse konsideroj që për tre mandate dytë nuk besoj që do të kishte kush shka të jap më shumë. Unë do të kandidoj. Të menduarit tim në janar të këtij viti është se do të kandidoj pas lojrave olimpike, edhe do të kandidoj për mandatin tim të fundit, edhe shpresoj që do të jem në gjendje që ta fitoj, për krahen e klubeve, e antarëve tuaj. Besoj që kemi pas mjaftueshëm e kallëzuar gjatë kësaj kohe dhe jemi dëshmuar, do të kemi edhe këta muaj për të dëshmuar siç ka jemi në gjendje për me bëhet për basketbollin e Kosovës. Arsyeja pse kom kandiduar në FIBA Evropë, do thotë në atë mandat parë ka qenë, do thotë që me idenë që do të kandidoj edhe për mandatin e kryetarit Federatës Basketbollit Kosovës, sepse ai mandat zgjat në 2027, në këtë demi 2028, por jam i bindur që ka arsye pse amerikanët e kufizojnë mandatin e presidentit në dy mandate, një është pak e tre janë shumë. Unë besoj që me këtë dytën do t'i afroj punët aty ku unë mendoj që duhet të afrohen. Por ky do të duhet që të ishte, do të thotë fundi i do të angazhimit tim në sekretarin e gradës basketbollit, po besoj që do të jem transportit në cilin do kapacitet, do të thotë unë mendoj që përvoja, djenia, gjithë këto vite transportit do të m'japin hapësirë mjaftueshme me tentu me ndihmu sportit kudo që të munde, po për basketbollin do të zemra e flet me basketbollin për momentin. Edhe të gjitha këto ambicie, të gjitha këto plana fatgjata të cilat i përmenda, do të thotë m'bëjnë që të mendoj që është e rrugës që të kandidoj edhe për një mandat, në rast se komuniteti jon e konsideron që unë jam ai duhuri, do të më përkrahë dhe do të shihemi prapë. Zotë Fetau, suksese në rrugtimin tuaj dhe faleminderit shumë që ishit pjesë e emisionit. Faleminderit, mersi gjithmonë. Do të vazhdojmë rrjedhën e emisionit me futboll pas një shkputje të shkurtër. Atëherë, ashtu si se thamë edhe në hyrje, do të flasim tani për futboll, sepse po ja aprohet gjithnjë më shumë fillimi i pjesës së dytë të kampionatit të Kosovës, përkatësisht pjesës pranverore të garave të Superligës, por edhe rancjeve të tjera të futbollit ton. Në fakt tashmë është zhvilluar ndeshja e parë zyrtare e këtij viti për futbollin e Kosovës, është zhvilluar finalja e Superkupës për edicionin 2022-2023, në të cilën janë përballur kampioni aktual Ballkani dhe fituesi aktual i Kupës Prishtina. Skuadra e Prishtinës ka arritur triumf ndaj Ballkanit duke fituar Superkupën për këtë edicion. Në ndeshjen është zhvilluar në Antalya, nga e cila do të ndjekim kronikën në vijim. Prishtina ka fituar për herë të 11 në histori Superkupën e Kosovës të futboll duke mposhtur të shtunën Ballkani në Antalya të Turqisë me rezultat 2-1 për të rëmbyer trofeu numër 30 pas mëvetësimit të futbollit kosovar. Kryeqytetasit Bardhekaltër nuk ishin mbësuar asnjë humbje në 6 ndeshjet e fundit direkte me kampionin në fuqi. Andaj sfida në stadiumin e kompleksit Mardan Palace filluan shumë mirë duke kaluar në avantazh që në minutën e 9 me golin e mbrojtësit Egzon Sinani, i cili realizoi bukur pas shërbimit nga Kreshik Uka. Skuadrat shkuan në pushim me epërsin minimale të ekipit Prishtinës, ndërsa ende pa nisur mirë e dyta, Leutrem Kryeziu dyfisha avantazhin në skuadrës së tij duke realizuar me kokë pas vetëm 8 sekondave në këtë pjesë loj, falë asistimit të dytë në ndeshje nga sulmuesi Juka. Portugalezin nga Suareka rihapën ndeshje 11 minuta para fundit të kohës të regullt, kur zëvendësuesi 17 vjeçar Krenar Dula i shënoi me kokë pas asistimit të Armen Thaçit, për ta bërë fundin e ndeshjes shumë interesant. Ekipi i Lirdajës krijoi edhe dy mundësi për të barazuar në fund, por fillimisht goditja e Bangali Diavaras u bllokua nga mbrojtja kundërshtare, ndërsa më pas tentimi qendrim zybes shkoi mbi port, vendeshja u mbyll me rezultat 2-1. Ky ishte trofeu i parë i Prishtinës në ndrejtimin e trajnerit nigerian Emmanuel Egbo, i cili tashmë numëron 8 ndeshje pa humbje në të gjitha garat. E Superkupa humbulltua Ballkanit të bëj maksimumin. E pam kronikën duke e parë kështu edhe fitoren e skuadrës së Prishtinës ndaj Ballkanit në ndeshjen e zhvilluar në Antalya, ku thamë se po qëndrojnë pothuajse shumica e skuadrave të Superligës për të përgatitur për fillimin e edicionit pranverore të garave që nis me 10 shkurt, prandaj për të diskutuar për ndeshjen e Superkupës, por në përgjithësi për përgatitjet e skuadrave për pjesën pranverore të edicionit. Me ne në studio janë trajneri i futbollit dhe ish futbollisti famshëm Ilir Nalbani. Zoti Nalbani, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit për ftesën.
Si dhe trajneri skuadrës së FSK Kosovës, Burim Shala. Burim, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit. Faleminderit për ftesën. Ilir, po fillojmë me ju, e pam kronikën, Prishtina arriti të triumfojë ndaj skuadrës së Ballkanit në ndeshjen e zhvilluar në kuadrin të Superkupës në Antalya. Në një farë forme, problemet e pjesës e ndeshjeve të fundit të pjesës gjashtore të garave për Ballkanin, duke se do të vazhdojnë edhe në pranverë, a është sinjali i tillë kjo ndeshje apo mund të ketë përjashtime dhe kjo është vetëm një rezultat momental dhe skuadra e Ballkanit do të ktheja dominim që e kishte më herët futbollin tonë? Sigurisht që humbja e Ballkanit e kemi biseduar edhe herën e kaluar në këtë studio, së bashku me profet në Muharrem, që Ballkani do të rikthehet në ato dy ndeshje që ka pas me dritën dhe Gjilanin dhe të dyja të humbi. Megjithatë vazhdon kjo ecuria negative edhe këtë ndeshjen e Superkupës që u zhvillua dje me humbjen e Ballkanit, gjë që nuk është sinjal i mirë sepse unë i ndëgjova edhe intervistat e dy trajnerëve, sigurisht që nuk i kam pas në dispozicion të Ballkanit. Daja me njerë mungesat, megjithatë humbja dhem një farfurme ka ona e Ballkanit sepse pritshmërit janë shumë të mëdha të tot edhe ndeshjen e humbi. Megjithatë Prishtina ka bërë një ndeshje shumë të mirë në të dy pjesët, pjesën e parë dhe të dytën, megjithatë i shënojnë edhe golla qysh në minutat e para të dyja pjesëve, gjë që ja krijoi një farfurme komoditet ekipit vet Prishtinës, edhe menaxhoi lojën mjaft mirë. Kështu që edhe Prishtina nuk i inkuadroi dy futbollista që cilësuar që trajneri Edin Pse dhe me mjaft mirë menaxhoi këtë ndeshje dhe fitoi këtë ndeshje që më merit. Unë mendoj që Prishtina në këtë sezon do të jetë shumë e fortë sepse dihet se janë këtu edhe prej rendimeve disa futbollistë dhe ka krijuar edhe trajneri një far formë një ekip stabile dhe me mjaft pretendime, gjë që do të shohim një futboll shumë të bukur në vazhdimsi. Burim, e kam qartë që preferon më shumë të flasësh për FSK Kosovën, por një koment për ndeshjen e djeshme të Superkupës dhe për formën, nuk mund të themi aktuale të Ballkanit, sepse zhvillua vetëm një ndeshje pranverë, mirë, por për këto problemet që i pati në pjesën pranverore të garave, këtë humbje tash edhe në Superkupë, a janë sinjal që Ballkani mund të ketë të lashët që i pati edhe një vit më herët në pjesën pranverore të garave, ndonse në fund arriti të fitojë titullin? Po, unë nuk kisha thënë se pse Ballkani ka pas të lashët dhe pse i pati disa mungesa. Si që është Nazmi Grip, që është një lojtar kryesor tek Ballkani, është një mungesë e madhe për ta, por duke marrë parasysh rikthimin e disa lojtarëve kësh nga lëndimi tek Prishtina dhe Prishtina me një ecuri, me një organizim shumë më të mirë, unë them që Prishtina po këndelet më shumë se sa Ballkani po vazhdon me një krizë të thellë çfarë e pat në fund të stinorit të kaluar. Unë mendoj që Prishtina është ajo te cila po kemi ndërtuar. Pra, për ty dallimi i vërtetë është te ngritja e cilësisë së Prishtinës dhe jo te forma edhe problemet e Ballkanit. Unë shumë mendoj që është ngritja e cilësisë te Prishtina, kthimi i disa lojtarëve këtu që i ka pas të lënduar. Unë mendoj që kjo është arsyeja pse fitoi Prishtina, duke marrë parasysh disa mungesat e Ballkanit, siç i tha edhe trajneri Doja. Ato janë evidente dhe janë mungesat maja, por Prishtina më nuk është një ekip si ka qenë në fillim të kampionatit të kaluar, por është një Prishtinë shumë e fortë dhe më e sigur dhe i hapav drejt, hapav që ajo ambicet e saj drejt suksesit. Ilir, me që veç po flasim për formën e skuadrave, tash nuk mund të flasim për formën aktuale, mirë po gjykuar në cilësit që i kanë e përbërje dhe ndrimet e pakta që kanë pas në ekip skuadrat e kreut të tabeles, a pret që Llapi dhe Drita të kenë forcën për të rivalizuar më seriozisht Ballkanin, ndonse Ballkani ka 6 pikë më shumë se sa këto dy skuadra në fitim pjesës pranverore të garave? Sigurisht, ecuria e Llapit edhe e Dritës ka qenë një aspekt pozitiv në ndeshjet e fundit, sidomos, po ndërprerja e kampionatit, do të thotë për Llapin, ka qenë, për mendimin tim, kanë qenë në disa vartë e Llapit, sepse ka një ecuri shumë të mirë. Sigurisht që e kom përcjellë dhe përgatitjet që po mbahen atje, dhe të Drita ka fituar disa ndeshje, Llapi ka humbur disa ndeshje. Ma disa i ka fituar me rezultat të mirë ndaj skuadrave të tjera. Që është në formë jashtëzakonisht mirë Drita, sigurisht edhe Llapi është gjithashtu në ecuri shumë të mirë, po ndeshjet nuk mundesh të menaxhosh ashtu si dëshiron ti, sepse është vetëm një fazë përgatitore, aty ndikon lodhja, ndikojnë futbollistët varësisht nëse kanë ndonjë lëndim. Megjithatë do të shohim në fillimin e kampionatit që këto ekipet do të rivalizojnë,
Balkanin, edhe sigurisht që do të ketë një ndeshje shumë të mira në këto rrethona, sepse dihet që rivaliteti ka qenë shumë i madh të futë këtu edhe Prishtinën edhe mos të harrojmë edhe pjesën tjetër të ekipeve. Kur po flet për Prishtinën, po flet për një vend në Evropë, jo për titull. Sigurisht, dallimi në pikë është 14 me Balkanin, ka para vetes Llapin, Dritën, Malishevën. Sigurisht, unë kam thonë edhe më përpara në për studio trajneri Ekbo është një trajner shumë i mirë që mua më pëlqen sepse gjatë periudhës kur kam luajtur në Shqipëri ka pas një CV shumë të mirë si lojtar profesionist edhe si trajner. Edhe ka arritur të menaxhojë mjaft mirë këto ndeshje, prej që ka marrë edhe vetë në intervista që futbolistët ju kom instaluar që të fitojnë këto ndeshje për motivin për vazhdimsi. Kështu që unë mendoj që Prishtina ka qenë fort edhe ka me pretenduar për vazhdimsi deri të shohim tash se futbolli është gjithçka. Absolutisht. Urem apo ai dosh me konstatimin e Ilirit që Llapi dhe Drita mund të jenë rivalët e denë Ballkanit përkundër dallimit prej 6 pikëve që e kanë tash dhe ato ndeshje të fundit pjesës vjeshtore të garave, faza përgatitore në Antalya, a do të jenë të mjaftueshme për Zekria Ramadanin që të instaloj futbollin që ai pretendon ta zhvillojë tek skuadra Dritës dhe të jetë gati që nga xhiroja e parë pranverës që të komponojë ekipin në mënyrën se si ai dëshiron të luhet. Unë mendoj që vetëm që jo e në rival, po edhe do të rrezikojnë shumë, do shta njëra për tyre nëse vazhdojnë Balkani me këto kriza, me këto loj, duke i marë parasysh ekipin e Dritës, që ka një ekip shumë cilësore dhe çdo herë është në garë për titull, po mos të harrojmë edhe Llapin tashtë edhe pse unë mendoj që Llapi mund të jetë shumë e fortë se vitin e sezonën e kaluar për arsye se sezonën e kaluar në fillim e shumë prurje të reje në ekip, tashtë me kalimin e kohës ai ekipu më punu shumë më mirë, me gjitha ta lojtarë cilësor, unë mendoj që do tjetë një rival shumë i fort, edhe mund të rrezikoj shumë seriozisht vendin e por Balkanit, por unë mendoj që deri në fund këto trija do të luftojnë edhe do të ngushtohet kë e përsi e Balkanit, jo mi sigur për këtë punë se do të ngushtohet një pikë shumë e pak se sa. Kur po flet për ngushtimin e përsisë së Ballkanit, a më shumë beson në cilësitë e Llapit të Dritës apo në problemet e Ballkanit dhe a është dash Ballkani që të mësoj pak nga problemet që i pati vitin e kaluar në pranverë. Nëse e tërësim një paralele dhe e krahasojmë skuadrën e Ballkanit tash me tash një vit, pra me vitin 2023, ku qëndron ky Ballkani sot, shumë është më i fortë apo më i dobët sa i vitin një vit më herët? Unë kam menduar se Ballkani ka marrë mësim nga gabimet që i ka bërë për shkak të lojëve të shumta në garat evropiane në Conference League, edhe është duftë të ofrojë lojtarë shumë më shumë të ketë fond shumë më të madh të lojtarëve dhe mos të mvaret pe 2-3 lëndime, se normal kur ti luajsh ngrasë me ekipet e tjera Superligës me 18 lojë me 36 është dallim i madh dhe normal që do të vinë edhe lëndimet edhe ku menduar që do të bjenë lojtarë të cilët janë të barabartë me ata që startojnë dhe çdo mungesë nuk do të vrejet, por kjo po shihet edhe mungesat e shumta që i kanë ndodhur dhe normal që u dobësu. Po unë për rivalitetin e këtyn unë besoj të Llapit, të lojtarë të ekipit cilësor i Llapit, të lojtarë që ka shumë cilësor me një grup fantastik lojtarë, gjithashtu edhe Drita është gjithmonë edhe në vitin e kaluar kur u shpall Ballkani, u shpall në gjirën e para fundit, sepse Drita me fund lojtarëve që ka gjithmonë këto vitet e fundit deri në fund kampionatit pritet të shpallet kampion apo nëse dështimin më të keq vendi i dytë për ta. Kështu që unë besoj shumë që do të jenë rival shumë serioz duke u bazuar në cilësinë e Dritës edhe të Llapit. Në këtë aspekt e lirë, cilën teshe më serioze në luftë për titull të kampionit me Ballkanin, Llapin apo Dritën? Bazu, jo vetëm tabelën njëjtë, por edhe në cilësitë skuadrës edhe në organizimin e gjithë mbarshëm si klubet në mënyrën se si funksionojnë. Në mënyrën se si funksionojnë, do të Llapi dhe Drita janë për në menë një me merit deri këtu. Të shohim tash fillimin e sezonit shumë rëndësi do të ndeshet se kur ti zhvillojnë këta edhe me së bëhu hapa falc në farforme të dyja ekipet. Sepse 6 pikëta nuk janë shumë. Gjirën e parë përballen ndërmjet tyre. Në armë tjerë, dhe të të përë ka një ndeshe shumë interesante dhe sigurisht që Llapi edhe Drita dhe të qysh një gjirën për dhe të mundun të marim pikët e pljota për të mështë hupë hapin me Ballkanin. Me gjitha të ka ndeshe mjaft edhe dhe të përpallën si cilja me ti me tjetërën, këshu që mbetit e shijit. Unë menoj që qëka është një pozitive këtu që mu po mpelqenë e vit pas viti, se cila skuadrë po përja kryojnë kushtet veti që të merë pjesë në fazën përgatitore. Gjithë që për para nuk ka qenë, dhe to se cila ekip shkonë në Antalya, dhe të më thonë një me kushtet perfekte, nuk po
shkojnë më në Shqipëri atje në Durrës ku ta di une, megjithatë po shkojnë atje dhe po zhvillojnë ndeshje të forta me rivale të Ukrainës, të Rusisë, ku ta di une me Rumunisë dhe po përballen me realitetin sepse çka i pret do të thotë në vazhdimsi me ekipe tjera kur do të kthehen në Kosovë. Me çeve që hapë këtë temë apo pas shëruar sepse kjo po ndodh tash disa vite, 3-4 vite sa ku po ndodh vazhdimisht që po thuhet se shumica skuadrave fazën përgatitore të dimrit e kryejnë Antalya dhe kanë ndeshje me kundërshtar pak më të fort. Apo pas shëruar kjo apo sjell shpenzimi të atyre parave në fazë përgatitore, nëse marrim përgjithësisht si ligë mund të kushtoj afërsisht gjysmë milioni euro. Apo ndikon direkt në rritje cilësisë pastaj në ligë, apo ka elemente që po pasqyrohen që në nivel më të lartë se sa viteve të kaluara në pjesën pranverore të garave. Qoftë në ritëm të lojës, qoftë në aspekt taktik, qoftë në çka po përfitojmë më shumë, nëse po i shpenzojmë pothuajse gjysmë milioni euro si ligë pranë tani dimri në Antalya. Sigurisht, unë e di që bëjnë shpenzimi, po është kjo mjaft interesante dhe mjaft mirë për ekipet kosovare, sepse dihet në futbolin e Kosovës nuk kanë mundësi gjithë të shkojnë. Ata futbolistat që kanë mundësi edhe për të parën herë lëvizin jashtë shtetit, është shumë e rëndësishme për ta sepse marrin provojë, një, e dyta luajnë kundër ekipeve që përballen, domethënë në për kupat e Evropës ose në Champions League, që është përballet Ballkani edhe Llapi edhe pjesa tjetër edhe Prishtina, edhe Dugagjini që ishte herën e kaluar në Conference League, do të thotë është një provojë shumë e mirë. Çka përfitojnë? Përfitojnë klubet, mundet të shitja e futbolistëve, aty këtu ndonë një ndeshje miqësore që i para pëlqen një futbollist. Por apo ka rritje të cilësisë direkt në fushë? Nëse po përgatiten më mirë në Antalya apo pasqyrohet kjo me performancë më të mirë në fushë, direkt në pjesën pranverore të garave. Unë mendoj që po, sepse dihet faza përgatitore kryet në për kushte mjaft mira cilësore, gjë që pishojmë edhe në për video, në për foto, e kam përjetuar edhe vetë, sigurisht edhe kolegët që atje përgatiten me futbollista. Unë thashë edhe më përpara që provoja, domethënë përballja me ekipet kundërshtare është shumë e rëndësishme, do të thotë edhe futbollistat vetëson, gjithashtu edhe trenerët, kështu që rritet një farë ambicie shtesë dhe shikohet se si punohet nëpër profesionalizëm, do të thotë edhe përballja me ekipet kundërshtare. Kështu që a pashirohet këto në pjesën pranverore, sigurisht që po, sepse rritet cilësia ne përshohim edhe për çdo vit që nuk ka rritje shumë të mëdha, por graduale, unë po besoj që është gradualisht më mirë sepse të bëjmë hapa shpejt, sepse dihet që pasqyra më reale është kur po përballen për Conference League, UEFA Cup edhe Champions League, gjë që po përballen me ekipe shumë të forta, edhe ne po kemi sukses, gjë që edhe Ballkani ka dëshmuar edhe ekipe tjera. Kështu që unë jam shumë mjaft pozitiv në këtë aspekt edhe shpresoj që të vazhdojnë kështu. Burim, se Antalya ofron kushte dukshëm më të mira sa përgatitet në vendet e rajonit këtu afër, kjo nuk do ndonjë diskutim, por një trajner, sepse edhe ju do të tani me skuadrën tuaj në Antalya apo jo. Por një trajner, çfarë realisht mund të merrni nga përgatitjet më të mira, çfarë realisht mund të kuptoni për skuadrën, qoftë nga përballjet me ndeshjet miqësore me skuadra më të forta, qoftë edhe nga aspekti individual i lojtarëve. Folet për kushte atje në Antali, është tepërt i thatë të gjitha dhe Iliri, përveç kushteve të mira, fushave, terrenet, është një gjë shumë e rëndësishme sepse shumë është e rëndësishme edhe lojtarët të njihen tamam profesionist. Në atë moment kur lojtari njihet tamam profesionist në ato kushte, gjithmonë do të jap shumë më shumë se sa në kushtet kur përgatitet me zor. Me zor ose në kushtet tona se çfarë i kemi. Kushtet të vështira. Kur është pjesa kryesore të në Antalia janë edhe kundërshtarët e fortë. Për të ngritur cilësinë e lojës, cilësinë e intensitetit, ritëm të lartë, gjithmonë duhet të përballesh me kundërshtarë të fortë. Kjo neve na jap një mundësi shumë të mirë të ngritim edhe nivelin, duke përballur me ekipet e forta, duke rritur intensitetin dhe ritmin e lojës. Apo kjo në fushë pastaj këtu, sepse tashmë është bënë traditë që 3-4 vite spaku, shumica e skuadrave shkojnë përgatitje atje. Për atë arsye edhe ndeshja e Superkupës po zhvillohet janar në Antalya, por kur po kthehen këtu ato skuadra, a po arrin të japin diçka më shumë se sa që kanë dhënë viteve të kaluara në ligë? Po, kjo po edhe në të kaluarën, sepse një ritëm kogja i lartë është në futbolin në Superligën e Kosovës dhe ketë këto varet pe pregaditjeve, pe punës, pe kundërshtarëve që luhet, sepse të luhesh me kundërshtarë të fortë normal që she edhe shumë detaje që ndoshta nuk i ke pa kur ke luajtur me një ekip më të ulët ose nivelit më të ulët.
barabart me ty. Kur po thu ka ritëm të lartë futbollit Kosovës, a mendon se ka qenë një prej problemeve kryesore të futbollit ton për një periudhë goxha më gjatë të kaluarën, edhe a është duke u përmirësuar tash? Është duke u përmirësuar tash, sidomos edhe intensitetit në lojë. Sidomos të 3 vitet e fundit, 2 vite, 3 vitet e fundit, cilat ekipe kanë përballë edhe me ekipet e Evropës në kualifikime për konferencë, për Europa League, këto kanë dhe kanë ngritë cilësinë e lojës, ndoshta edhe terrenet, edhe pse ne hala, un jam shumë i sigurt sikur të kishin më qenë terrenet qysh në Podujev ose në Fadil Vokri, kishte më qenë futbolli hala edhe më i shpejtë, edhe intensiteti dhe ritmi kishte më qenë më i lartë, por prapë edhe në këto kushte, në këto fusha që kemi luajtur një futboll me intensitet shumë të lartë, kështu që unë kam pasur edhe vetë në këtë sezonin e kaluar, krahasim me vitet e tjera që kam pas mundësi të jem pjesë Superligës, edhe tash si trener, është një intensitet shumë më i lartë se vitet e kaluara edhe larg dukshëm është më i lartë. Me që veç përflasim për Fush Kosovën, ata që e konfirmuat që do të shkonin për përgatitjen në Antalya, kur keni planifikuar të udhëtoni dhe sa do të qëndroni atje për përgatitje? Për shkak disa përgatitje pak që i kemi bërë mërvonesë, por është mirë edhe pse i kemi bërë mërvonesë, janë bërë në mënyrën më të mirë të mundshëm, ne i kemi caktuar me 25 do jemi atje dhe do të qëndrojmë vetëm për 10 ditë, sepse nuk kemi ku më shumë, sepse kampionati fillon me 10, duhet të kthehemi spaku 5-6 më herët, por edhe ne do të atje do të vazhdojmë me fazën përgatitore. Udhëtimi në Antalya, a nënkupton që Fush Kosova i kalon prapa disa probleme financiare për cilat është folë në pjesën vjeshtore të garave, dhe a nënkupton që nuk ka hequr dorë nga lufta e saj për të qëndruar në elitë? Problemet e sezonës të kaluar i dim të gjithë, kanë qenë disa problemet e cilat financiare, ndoshta edhe ato në kanë shkaktuar pse jemi me ato pikë, sepse ato 2 mujtë e funit, 3 mujtë e funit kanë qenë mjaftë të vështira, edhe mjaftë vështiri kemë përbaluar, por prapë se prapë lejtari, prezident, kryesit e gjithë kemi qenë të bashkuar dhe kemë prit një ditë që do të vi kjo ditë dhe do të përmisohen gjitha. Tashti, këtë arsye ka qenë edhe vonesa pak me pregaditje, por prapë se prapë, dhe është edhe pse vonë janë të mirë së ordëra, Fush Kosova ka siguruar... Për flitët që Fush Kosova tashme do të kalen në klub privat me disa investitor në ndërkombëtar, më konkretisht nga Turqia, a ka diçka të vërtetë kë, apo jo? Jënë disa fjallë, por prapë se prapë do të kaloj, jënë disa takime disa, por do të vazhdojmë presidenti, aktual që është, dhe që ka qenë zotë i bashkim Ismaili, të u dheqë klubin dhe është me punë të veta që nuk isha dashtë më mirë me këtë punë, sa e la nuk ka diçka konkret ose të nënshkruar, por të gjitha pregaditjen të u bo, sa i përket lejtarë dhe fazës pregaditore, është siguruar dhe pregaditja dhe sceni kryesore dhe më e mira është që ne nuk do të dorëzohemi në luftën për mbijetesë. Do të akoma shpresoni që të siguroni mbijetesën, dhe një 8 pikë prapa Gjilanit, 11 pikë prapa Feronikelit, pozita 8 në cilën është Gjilani, dërgon e barazh, pozita 7 në cilën është Feronikelit, siguron qëndrimin direkt në elitë. Një skuadër që për 18 lojë i ka grumbullu 10 pikë, realisht a ka shpresë reale edhe serioze që të grumbullojnë 11 pikë më shumë se sa skuadra që është në vendin e 7, ose 8 pikë më shumë se sa skuadra që është në vendin e 8. Por të thëmë drejtën, vjetë i kemë humbur disa loje në ndoshta që nuk u dusht në hupë, kemë pas loje të mirë, kemë zhvilluar, kemë kryu rasti, kemë hupë disa loje ndoshta ku kanë munguar në pikë ka kyqe dhe cilësia. Aty do të reagojmë, do të bim disa lejtarë shumë cilësorë të cilët veçse gati janë të kryer dhe të bashkohen në mbrana 2 ditë grupit. Mbrana 2 ditë grupit, unë besoj që çdo gjë është e mundur, sepse edhe do të kemë ka 2 përmbollje me gjithë kundërshtarët, edhe me kundërshtarin direkt, sidomos me Gjilanin kemë ndeshën e parë në start edhe me një fitore ngushtohet në 5 pikë dhe do të jetë shumë e lehtë e curia në vazhdim edhe qëllimi on drejt objektivit që spaku të ikum 2 vendeve të funit dhe të sigurojmë spaku barazhin. Kjo, unë besoj që është e arritshme, ne loj 3 loj 8 pikë në këtë rangimin 3 pikë, nuk besoj që janë shumë të duke e morë pasjush që 18 pikë dhe duke e parë cilësine dhe Gjilanit edhe të Feroniklit na japë që të ndjekëm e mos të dërzohëm asë një. Ilir, nëse klasim, falem për pjesën e përmet të tabeles, rivalitetin e Balkanit, lapit dritës për titull, nëse klasim për mbijetes, kemi parë goqa shumë ndryshime të Feronikeli, ka arë në emër i madhi futbolit, mund të themi edhe ndërkomtarë si trajner, Shefki Kuqi. Pas taj Gjilani, janë larguar disa individ të rëndësishëm, për pashtu ka
bërë disa levizje, ka marrë disa futbolist të rëndësishëm. Fushkosova që është 11 mikë pa Ferroni Keritet, pra pa Gjilanit, por reorganizohet si klub dhe, si që tha dhe trajneri Shala, kanë ambicje për të siguruar qëndrimin në elit. Me gjithë të ndryshime që kanë qenë gjatë këtia fati kalimtar, gjatë kësaj periudë ndërmjet dy pjesëve të edicionit, si e shëllu këtën për mbjetes dhe mendon që Fushkosova ka gjasa reale për të luftuar për mbjetes dhe për të arritur një synim të tillë. Mu shumë për më vjen mirë kur për dëgjoj për kolegës që Fushkosova është në kërkim të rezultateve dhe mos heqjes dorë nga ambicet që kanë. Domethënë shumë mirë shihet këtu që 10 pika i ka i përmend edhe ti. Do të thotë ndeshja e parë është shumë me rëndësi për Fushkosovën që po luaj ka si vendas me Gjilanin. Do të thotë nëse fiton këtë ndeshje është shumë me rëndësi për vazhdimsinë dhe thrimin matutje. Kështu që këta gjasat për me jetën Super League, si pas matematikave të këtëne, pas kanë do të tëtë me ofrimin edhe donatorve, që është një motiv shtes për pagesat lejtarve, për grumbullimin që pas kanë me bo në Antalya, do më thonë është një motiv shtes edhe për trenerin, gjithashtu edhe për presidentin edhe lejtarët. Kështu që Gjiloni do tëtë e the edhe tema për para që dhe lejtarë ju kanë largu, për të njëjtën kohë edhe kanë ardhë, që është një Janë lërgu dy futbolist shumë të rëndësishëm. Shumë të rëndësishëm, me gjitha të do të mundohë që tjetë edhe kjo në ligë, sepse futbolin Gjilan, do të thotë, është shumë rivalitet me dritën e Gjilanit dhe një farforme, do të mundohën që edhe këta të jesin në Super Ligë. Këtë flasim të Ferroni Keli, për me ndimi Athmirë, një emër i futbolit evropian gjithë që më karo rastit të luim në Kombëtarës Bashku, është një njëri shumë pozitiv edhe shumë kërkus nga vjetja vetë, me gjitha të ka një përvoj mjaft mirë atje në Finland ku ka qenë trener dhe si futbolist. Kurse si futbolist ka përvojt nivellit krejt tjetër, shumë atë lartë. Unë mendoj që shumë ka qenë pozitive ardhja e tina të Ferroni Keli dhe me përvojën e tina dhe të të ka më ndiku mjaft mirë pozitivisht të lejtarët gjithashtu edhe në Superligën e Kosovës sepse jep një material edhe një sinjal shumë pozitiv për gjithë neve. Unë shpresoj që të ketë sukses dhe të të ka edhe kë pika Ferroni Keli jo shumë, 21 piki ka me gjitha dhe duhet luftoj sepse kampionati është i gjatë edhe dy humbja të herët që isin mjaft poshtë. Kështu që duhet ketë shumë kujdes sa është i njoftu me Ligën e Kosovës. A mund të kemi problematike për Kuqin? Urna? A mund tjetë kjo problematikë për Kuqin? Dhe të tëtë nuk ka informacion të njaftushën, unë e menoj me gjithat e... Të një është litarët si emra, si procedesh neshet nga televizionin, base mund tjetë krejt tjetër nga ajo që mund të hasësh në realitet kur jenë pankin duke e drejtu ekipin. Kur jenë pankin edhe duke logaritit edhe në fushat në Kosovë se si kemi, dhe të ta jo mësun një ambjen krejt tjetër, dhe të djenë këtu një ambjen krejt tjetër. Shpresoj që mos të përbollet edhe ka ona financiare, sepse dihet se futbolistat presin pagat e veta, dhe tërë me smahasin ato probleme. E para, e dyta, të kë rezultatet, të kë humbje, dhe tërë me një rritit ato presionit, dhe tërë që është në vendin, ku po flasim në vendin e shtatë, kështu që të shojmë. Gjithashtu edhe Dugagjini është në pozicion mes tabeles, po... Asme këto ljarë asë poshtë. Dhe tërë dhëtë me pasë shumë kujdes këto ekipe që kanë pika mesatare duhet luftojnë që është në fillimin e sezonit të ngrumbullojnë pika sa ma shumë, sepse fundi sezonit është problematik. Për te asaj se ato të arri ambicjet e saj, apo jo Fushkosova, reorganizimi i këti klubi dhe fakti që do të luftojnë, do të provojnë deri në fund të kampionatit, a mund konsiderohet si sinjali mirë që nuk do të kemi një ligë në cilën dy skuadra, sepse dhe liria përveç mungesës e pikve, po ashtu dhe në aspektin e përforcimeve duket se kanë ngecur prapa, dhe nëse nuk do të kemi dy skuadra që janë outsidere totale, si që kemi pasur, po të që vazhdimisht viteve të fundit, a është sinjali mirë për ligën rivaliteti dhe fakti që spaku skuadra Fushkosovës do të tentoj deri në fund mbijetesën? Sigurisht edhe treneri vetë tha, të përbalet për çdo ditë me stërvitje, me realitetin aty dhe me situatën se si krijohet. Megjithatë, treneri tha mjaft mirë, organizimi është shumë pozitiv në këtë aspekt, edhe unë shpresoj që këtë ndeshin e partë të fitën dhe të rritën apetitit dhe të merë vetën si skuadër. Kështu që më varët krejtë ndeshja, po unë menoj që ndeshja parë më varët shumë sësë është direkt me rivalitetin me Gjilanin. Kështu që për Lirin përmende dhe vetë ka këtu nën pika, unë menoj që Liria i ka një këtë dolejtarë dhe të pretendimet për me siguru mbetjen e ligë në Superligën e Kosovës është mjaft problematike, kështu që pse jo edhe futbolistat e rriti fut të avancojnë të Liria. Kështu të Fushkosova
trajneri vetë të dukën tjera. Burim, jenë largu futbolistë si Arbio Staqi, Mziu, Rugji, Statopci, baset në ndonjë tjetër, përmende ardhen e futbolistëve tri, a mund t'ja përshemra, apo kur do të publikoj klubi dhe nivelli këtyre futbolistëve që do të vinë, a nuk kupton automatikisht që është më i lartë se ata që janë larguar dhe nëpërmjet këtij ndryshimi, le të themi, në formacion pretendonin të arrinë rezultate më të mira në pranverë. Është vërtet që janë larguar shumë lojtarë nga Kosova, por këta lojtarë që janë larguar ne kemi arritë të ruajmë edhe një bosh të skuadrës nga viti i kaluar, duke filluar me 200 mbrojtës të cilët kanë pasur performancë të mirë edhe pse pikpak, po edhe disa tjerë lojtarë të cilët janë mjaft cilësorë, i kemi ruajtur ata në ekip, dhe prurjet e reja të cilat do vinë lojtarë cilësorë, jo të ketë vetëm numër të rritëm numër, po të rritë cilësi, lojtarë cilësorë mjaft, dhe tash mund t'japi tre emra, të cilët janë duke stërvit me grupin, është Kristi Kote, ishtë lojtari Partizanit, edhe Sfuni ishte të Erzeni, është Damir Kujashevic, që ka qenë të Teferonikeli më herët, edhe së dy bashkuar edhe Sinan Sinanovic nga Mali Zijedhaj. Po ashtu keni edhe një qendër mbrojtës sloven. Po, a në nënkupton kjo që përforcimet e nivelit pak më të lartë dhe pak më cilësor, Teferonikeli po i kërkon jashtë Kosovës. Fush Kosovën, falni. Po i kërkon jashtë Kosovës. Duke ditë që janari është shumë i vështirë gjithmonë, duke ditur edhe gjendjen tabelare, lojtarë të shumë cilësor që janë në vend, kanë kontrata me ekipet, është e pamundur të arrish ti sjellësh në ekip, të drejtën e lojtarit që nuk e kisha dhënë namën sepse nuk ka ardhur hala dhe nuk është korrekte, është nga Azerbajxhani, i cili ka lojë edhe në UEFA League, Conference League, por për shkak të vizave nga në janari nuk ka mund të hi në Kosovë dhe të rregullohet viza, sepse tash ti jem zonën Schengen ato, edhe është duke na pritur në Turki që do t'i bashkohet ekipit në fazën përgatitore atje. Kështu që besoj që do të ketë 2 dhe 3 ardhje, po të tjera. Gjithmonë janë mjaft cilësorë dhe besoj që na ndihmojnë grupit, të ndihmojnë edhe këtyn lojtarëve këtu edhe ata dhe të arrijmë objektivat tonë. Ilir, e tha dhe burimi që janari është zakonisht pak më i varfër. Viteve të kaluara, deri në 4-5 ditët e fundit jemi mësuar që në Kosovë, edhe gjatë janarit të ndroi pothuajse krejt skuadra, një klub me 10-12 futbollistë, tash nuk po e shohim një trend të tillë, duket se planifikimi i ekipeve bëhet gjatë verës, dhe klubët, s'po ato që janë pak më serioze, qëndrojnë me atë ekip deri në përfundim të edicionit. A është kjo mënyra se si duhet të funksionohet e jo të bën lëvizje të shumta lojtarëve çdo 6 muaj, siç ndodhen të kaluarën në elitën e futbollit tonë? Shumë mirë the edhe vetë, ato ekipe që i lëvizin shumë futbolistë është problematik komponimi i tyre, sepse dihet fillimi i fazës kampionale që shfillon në shtator, është baza e cila mundesh të llogaritësh 25 futbollistë më cilësor. Pjesa mbetur e janarit është gjithmonë problematike, gjë që lojtarët janë në kontrata, përveç atyre lojtarëve që mund të kesh fat apo nuk janë të kënaqur në për ekipe ku luajn ata dhe shkusin kontratën, edhe me pas fat që ti të merresh atë futbollist cilësor. Përndryshe është problematik sepse nëse ti si klubi i zaventson 5 apo 10 futbolistë, atëherë nuk mund të pritesh një rezultat pozitiv të ta, sepse është komponimi i ekipit është zgjatë, të thotë me muje, me vitë, më së themi. Kështu që aty këtu ndonjë ndërhyrje që është edhe trenerit tek ekipi i Fush Kosovës, po edhe tek ekipi të tjera, do të thotë ishte mjaft pozitive që të gjejnë lojtar 2-3 pika aty ku treneri e din se ku ka mungesa edhe të vazhdojnë kampionatin në vazhdimsi. Pikërisht nga kjo point që e bëri Iliri, e di që përkundër dëshirës suaj, përforcimet po vinë goxha vonte për Kosovën. 3 futbollistë që kanë nisë stërvisin tash veç i përmendën, një tha që do të bashkohet në Turqi, 2-3 të tjerë mund të bashkohet ndërkohë, por ne jemi rreth 20 ditë para fillimit të edicionit pranveror të garave. Por ty personalisht si trajner, sa do të jetë e vështirë që të komponosh skuadrën dhe të kesh gjithçka gati për ndeshjen e parë që mund të jetë vendimtare për ballin kundër Xhilanit? Kjo punë më së shumti më vështirëson punët mua sepse ti e përgjegjësi për të komponuar ekipin, atë gjithë shumica menojnë që duke shikuar nga jashtë që bëhet për një javë dy, kjo do një punë kogjat gatë, do një punë edhe me mujë, ndoshtë edhe po të fillojshë me qëshorë, tash do të ishte orë komponimi ma i mire, le të kesh në gjysë fazën e janarë, të kesh ka shumë ndrime, ka shumë komponime, por kjo ka qenë mundësia edhe nuk e mundur asgjë të bëjmë a heret,
por do të jetë një sfidë dhe një punë shumë e vështirë për mua, që të punoj ende më shumë se vitin e kaluar, të komponoj më shpejt, të përqendrohem më shumë rreth punës dhe normal edhe të kem fatë të jenë litarë, që kur t'jenë edhe litarë cilësorë, ndoshta edhe mënyrën taktike, malet me, malete dhe... Me i udhon instruksione. Normal, shumë malete dhe mënyrën se si lyp treneri dhe adaptohen malet në filozofinë e lojës trenerit, sepse ka ndruar disa trener, janë litarë cilësorë dhe besoj që do t'jetë, në kitë pik, besoj që do t'kem për parësi që do t'jetë me elit. Tet pik dalem, a mund t'jetë ndesha me Gjilanin përcaktuese për sezonin? Për fatin e fërkosohës këtë edicion. Fitoria eventuale ju afro në 5 pik, barazimi ju mbën në distancë të njëjtë, kurse humbja do të nënkuptante që Gjilani do të shkuputej 11 pik nga ju. Është, ne besojmë gjithmonë duke organizuar, besojmë të fitoria loja, të loja, po. Ne, spok edhe në ju kum thonë litarve dhe vazhdojnë se ne, sigur bashkarisht, kem besim të gvetja, punojmë fort dhe jemi serios në atë pik, ne do të qëndrojmë në Super League. Edhe besimi jonë është shumë i madhë që në start do të filloj me fitore për të arritur qëllimet tona. Edhe është shumë është këto tri pike. Nga kjo që po e thuj i bie që s'po mendoni asë një opcion tjetër përveç fitores? Jo, dhe duke e por tabelen, futbolit nuk e dihet, por ne do të besojmë fuqishëm të e fitore e cila në ashtin gorë për mbjetis. Qërojmë se si do të rjedhin gjërat, falimderit shumë, zotish Hala që ishit pjesë e emisionit tonë të sëndëm, do të në bani falimderit edhe nga ju. Shikues në të ruar, ne do të vazhdojmë rjedhën e emisionit, tashmë do të flasim për futbolin ndërkombëtar në minutat përfundimtare të emisionit. Shikues nderuar, me këtë kronikë nga futbolli evropian e përmbyllim emisionin tonë të sëndëm. Ju faleminderit shumë për vëmendje dhe lëm shoqërinë në takimet tona të radhës. Ju vazhdoni të qëndroni me Radio Televizionin 21. Natën e mirë dhe mirëmbetshi.